Përshëndetje të gjithëve. Ushqimet e shëndetshme janë të rëndësishme në mënyrën tonë të jetuarit dhe të ushqyerit. Sot do përgatisim një sallatë të mbushur plot me perime dhe me quinoa. Në një tigan shtuam një filxhan të çajit me quinoa, shtojmë 2 filxhan me ujë dhe i vendosim në zjarr derisa të përthithet plotësisht uji. Sigurisht që punojmë në zjarr të mesëm. Pasi është përthithur plotësisht ujë, i shtojmë një lukë të çajit krip, mund t'i kishim shtuar edhe gjatë zierjes, me thënë të drejtën unë harrova. I bëjmë një përzierje dhe quinoa është gati. Merremi me perimet, kemi një tuf me sallatë jeshile, e prem dhe e vendosim në tas, të gjitha perimet do t'i presim dhe do t'i vendosim tek një tas i madh. Kemi një qep, të cilën do t'a presim hollë gjysmë rrethore. E bashkojmë me sallatën. Vazhdojmë të presim 2 speca, një speca shikuq dhe tjetri jeshil. E presim holle dhe specin. Vazhdojmë me specin jeshil. Tasi po fillon të bëhet me një kolor ngjyrash. Është një karote e madhe e plotë, e grim në rende. Karotën. Këtu kemi një domater, pak sa e madhe kjo domate, ndaj nuk do ta përdorim, të gjithë do përdorim vetëm gjysmën e saj. E prem edhe domaten gjysmë rrethore dhe vendosim në tas. Presim edhe 2 vezë të zjera. Ti kemi gati. Vezat do t'i shtojmë në fund fare. Vazhdojmë të shtojmë përbërësit e tjerë, shtojmë kripën, lëngun e një limoni, këtu është goxha sallatës, goxha i madh kujtas, pak vaj ulliri, nga pak po i shtojmë tani, sepse do t'i shtojmë edhe pak më vonë, edhe kripë edhe vaj. I bëjmë një përzierje të mirë. Shtojmë quinoa, e cila është ftohur plotësisht. E bashkojmë me perimet. Është shumë e shëndetshme quinoa, është plot me fibra. Ka shumë perime sa kishte në tas, nuk duket fare kuino. E vendosim në një tas tjetër, është një tas me kapak, të cilin unë e mbaj në frigorifer. Shtojmë vezët sipër. Sërish të shtojmë pak krip, pak uthull, është uthull rushi, sërish pak vaj ulliri dhe në fund fare uthull balsamike. Sallata jonë tashmë është gati, i vendosim kapakun dhe lëm në frigorifer. Mund të konsumohet edhe për 2 ditë kjo sallatë. Dhe nëse qëndron e mbyllur me kapak, nuk na lëshon as aroma të pakëndshme në frigorifer. Të dashur miq, kjo ishte edhe receta e ditës së sotme. Ju falenderoj që më ndiqni.